E për këtë vite, me rastin e ardhjes së ujit, në fshatin Shtiqe, mas debatit që ka bon Arben Trota, e së thirrjes për nesër në grevë, uji erdhi sonte në fshatin Shtiqen. Ku u gjet ky ujë që erdhi sot? Po pse do hecim gjithmonë me këtë thirrje, me greva? Jo, uji është që sot. Sot erdhi uji në orën e të masditës. Ka erdhi ky ujë sot? Ku u gjet? Ama mos i kanë mush bobotat e ujit, i kanë shaku atje edhe ka ardhur veç për grevën që do bëhet nesër. Për ne e falënderojmë Arben Trotën që na e proni ujin në fshatin Shtiqen. Shumë, shumë faleminderit. E të ta mbështesim Arbenin gjithë fshati Shtiqen. Faleminderit.